Mirëmbrëma dhe mirë se u gjem shikues të nderuar me emisionin Provita, i cili si zakonisht po emitohet edhe sonte drejt për drejt. Në studio kemi të ftuar doktor Osman Murtezaj, specialist internist nga Instituti Nefrologjisë dhe Hemodializës në Strug. Me të do flasim për smundjet e veshkeve, por duke veçuar, do me thënë, në disa të themi bloqe këtë temë, ka se do flasim edhe për mos funksionimin kronik të veshkeve, por më gjërësisht do me thënë, do vazhdojmë. Pra, në studio kemi doktor Murtezajn, nga Struga, moti kos kemi pasur rëmjek nga Struga, shpresoj se do na vini më shpesh jo vetëm ju, por edhe kolegat e juaj. Pra, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në Provita. Ju faleminderit për ftesën dhe mirë se ju gjej. Doktor Murtezaj, vini do me thënë nga një institut mjaftë të rëndësishëm. Është një institut ku trajtohen, diagnostikohen mjaftë pacient me smundje të veshkeve, por normal, me qenë se nuk kemi qenë ne si ekipi Provitës për ta vizituar këtë spital, dhe do të doja, do me dhënë që në fillim të emisionit në mënyrë të shkurtur, ose një letër njoftim për këtë institut. Shumë faleminderit, unë shpresoj që shumë shpejt do t'ju vijnë radha që të vini të vizitoni spitalin tonë. Spitali jonë, si shtatë dhe mësipër, është institut për nefrologi dhe hemodializë. Aty trajtohen dhe diagnostikohen smundje të veshkëve. Spitali jonë përbohet prej dy reparte, dhe reparti nefrologjisë me hemodializë dhe reparti i urologjisë. Në kuadrë të nefrologjisë funksionojnë ambulantat që bëjnë diagnostikimin që bëjnë pranimin e pacientëve, diagnostifikimin e smundjeve, edhe pastaj smundjet që janë për të trajtuar në spital, hospitalizohen. Tërka që ato për medializ në tjetër institut, por për atë ndërsa reparti urologjisë kryesisht merret me smundjet urologjike që janë tumore, hiperplazion prostatës, e ku ta diun çka, ato më mirë di urologët. Eventualisht, sa ka kapacitet kjo institut? Po momentalisht në institutin ton, dhe prej ku më së shumti vijnë pacientët? Ka se me gjithat kemi të bëjmë me një pjesë tjetër të vendit. Afër 130 dhe 120 pacient, prej aty në kryesisht 80 janë të hospitalizuar, kryesisht të hospitalizuar janë pacient që kanë probleme përveç hemodializës dhe probleme tjera shëndetësore, ose smundje komorbiditetet tjera, që janë smundje tumore, palëvishëm, fraktura, edhe kështu më ra. Në regull, për rolin dhe funksionin e veshkave, ne kemi përmendur disa herë në Provita, po do doja do me thënë shkurtimisht që të na informoni edhe ju, edhe pse jo për smundjet më të shpeshta të veshkave, që pastaj do me thënë edhe të dim se në qëfar konkretisht të ndalemi, dhe normal, pakës më vonë, edhe shikuesit do kenë nderin që të paraqitem dhe të ju parashtrojnë pyetje. Po, faleminderit. Veshkët janë organ shumë kompleks, janë organ qift, që zakonisht peshojnë prej 300-350 gram, kanë një gjatësi prej 12-14 cm, që shumë e rëndësi pastaj për kur vjen deri te problemet, smundjet, kur zvoglohen veshkat, është shumë e rëndësi. Është organ i cili bën pastrimin e gjakut nga helmet të cilët në organizëm krijohen, nga katabolizmi i proteinave, nga uji i tepërt, pastaj bën rregullimin e elektrolitëve, në rregullon aciditetin e gjakut, pastaj ka edhe funksione endokrine, për arsye se në veshk prodhohet edhe një hormon i cili stimulon prodhimin e eritrocitëve nga palca e eshtrave, që quhet eritropoetin. Po ashtu bën shëndrimin e vitaminës D në formën aktive, e cila është mjaft e rëndësishme për ndërtimin e eshtrave, për arsye se vitamina D është shumë e rëndësishme për absorbimin e kalciumit nga trakti gastrointestinal dhe deponimin në përeshtra për ta bë fortësin, për ta ruajt e skeletit. Në pika të shkurta, kjo është funksion i veshkëve. E tash, ndër i funksion i veshkëve, këto roli i ka veshka. Po në fakt, mund të themi pse jo edhe funksionin, nga se funksionojnë apo jo veshkët, nga se kemi fazën kur edhe... E tash, veshka si organ veçanti përbohet nga korteksi, apo korja e veshkës, dhe medula, apo ajo në gjuhën shqipe s'ta përkthej. Nëse ju pacientët një këtë sigurisht e kuptojnë, po. E tash, korteksi, në korteks kryesisht janë të vendosur nga glomerulet. Glomerulet janë
enë të gjakut të mbështjulla në formë të lëmshit. Aty bëhet fillimisht filtrimi i gjakut nga materjet e dëmshme dhe kjo është urina primare. E pastaj duke kaluar nëpër tubule e pastaj edhe nëpër kalikse renale, veçohet, resorbohet, absorbohet, ekskretohet, edhe në fund del urina sekundare, ajo që i hedh ato materjet që janë të dëmshme për organizmin dhe i mban elementet dhe që janë të dobishme për organizmin. Po, derisa ne do të kthehemi do me thënë tek çështja se vallë vetëm më të moshuarit preken nga këto smundje gjenerata e mesme, por shpesh herë ndëgjojmë edhe për të mitur ose për fëmijë, po në ndërkohë lus regjin që disa sekuenca filmike të cilat ju na i siguruan, tham se nuk patë mundësi kësaj radhe të vinë në Sruk, në këtë institut, ti ndjekin shikuesit, që më përsa afrimi të shofim spaku se në qëfar kushte funksionon, punon dhe si duket ky spital, në prapavi do shkojnë sekuencat filmike, doktor, ndërsa ne do flasim për gjithçka që ka mendojmë se është më rëndësi për shikuesit tanë. Thamë se jo të gjithë të moshuarit preken, ose thënë më saktë, nuk është mundje vetëm që i prek të moshuarit, apo jo? Po shi që ata që kanë ndryshu pak raporti në të kaluarën ka pas më shumë edhe të ri që janë prek për smundjeve të veshkve. Gjithësisht kanë qenë glomerulë nefritet, apo inflamacionet e glomeruleve, si shkaku primar i smundjeve të veshkve. Mirë, po tash me kalimin e kohës, me zbulimin antibiotikëve të gjeneratave të rria, shumë infekcione të fytit dhe infekcione tjera të lëkurës, shërohen, edhe për atë arsye nuk preken veshkat. Mirë, po tash ka raste të ralla, mirë, po tash predominant që i prek veshkat është mosha pak më avansuar, se shkaku primar, tash në kohën e sotit është diabeti, gjithësisht smundja e sheqerit, faktori kryesor që i dëmton veshkët. Edhe ajo participon me një 28%. Në vendin e dytë është hipertenzioni, edhe hipertenzioni zakonisht paraqitet te moshat mbi 45-50 vjeç. Mosha e mesme andej ka po. Tash në vendin e tretë janë smundjet autoimune apo glomerulopatit edhe smundjet infektive të veshkëve. Mirë, nuk do të thotë që nuk i prek edhe të rritë, domethënë i prek gjitha moshat, për arsye se veshkët dëmtohen edhe prej smundjeve të lindura që janë, për shembull, sindroma vezikuretrale që është ke fëmijët. Ajo duhet me operacion mjekohet, diagnostikohet herët, për arsye se nuk diagnostikohet për sritën infeksionet, dhe çdo infeksion i përsëritur dëmton veshkën. Në rregull, shpesh herë dëgjojmë se për një herë disi diagnostikohen personat të cilët do me thonë janë me probleme me veshkët, të veshkave, po, dhe nga ana tjetër nuk kemi simptoma, përveç kur i bëjmë analizat e gjakut dhe urinës nëse nuk ka boj. E keqja, shumë pyetje me vend, se vdhje. Faleminderit. Kjo, smundjet e veshkët këtë kanë të keqe, që nuk japin simptoma. Simptoma japin atëherë kur 80% e veshkës është dëmtuar, që veshka ka aqë shumë kapacitete kompenzatore, që edhe nëse 80% janë dëmtuar glomerulet, ato 20% tjera që funksionojnë, ato funksionojnë në mënyrë më të sforcuar. Më të sforcuar që e kompenzojnë të 80%, po dikur edhe ata lodhen. Edhe ku lodhen ato, atëherë kemi simptome që manifestojnë, edhe atëherë i dallon edhe njeriu që është prej rrugë, jo mjeku që kjo është ismun prej veshkve. E cilat janë ato simptoma? Njeriu që ka probleme me veshkët, ka ajnqe të syve, ka ajnqe të këmbëve, ka lëvizshmëri shumë të rëndë, ka një aromë të keqe që i vjen prej gojës, kupton, aromë të formë, si kur urinon nga goja, ashtu kushtimisht thënë. Tjetër, kemi ndryshime në lëkurë, kemi shumë simptome që njeriu mund të dallon në basi helme që nuk eliminohen për mes veshëve, ato veprojnë në gjithë organizmin, duke nga sistemi nervor qëndror, sistemi kardiovaskular, sistemi gastrointestinal apo sistemi i tretjes, në sistemin imunitar, në lëkurë, gjithë kundi paraqiten. Që të mos i presim ne këto shenja të cilat tani i përmendim, do me thonë dëdoja të ndaleshim në analizat shumë thjeshtja, dhe ato mos më të sigurta edhe dhe më ndryshe. Kuj li një këtë pytje ka qëlluara? Fazën e parë, filestare, si të themi, atër kur është herë, dhe atër kur me një
normal pa i përmendur emrat e idaçeve, një antibiotik i thjesht mund ta trajton ose me një sigurisht që ashtu. Trajtim pakës më të gjatë, por megjithatë e shërohet dhe nuk vjen deri tek jo funksionimi dhe dëmtimi. Gjatë analizave rutinë, gjithmonë mjeku ku shkon dhe kërkon analizën e urinës. Një urinë e thjesht na tregon shumë diçka. Për arsye se si shenjë shumë prognostike e keqe është nëse sasia e proteineve në urinë është e madhe. Ai tregon që veshka është kogja e damtuar. Nëse kemi mbi 20 eritrocite në fushën mikroskopike kur i shohim, domethënë ose cilindra të eritrociteve, ai tregon që diçka me veshkën nuk është në rregull. Edhe pse si marker shumë specifik për ta treguar që veshka nuk funksionon, është urea dhe kreatinini, mirë po këto fillestar janë këto, domethënë proteinuria ose albuminuria dhe hematuria ose cilindrat e eritrociteve mbi 20. Nëse janë fushën a janë këto vetëm, do me thanë shenjat e pa, që jo, shmojmë se kemi të bëjmë me probleme të veshkës, apo ndoshta kemi edhe ndonjë infekcion tjetër? Infekcionet në ndryshë manifestohen, ose në urin detektohen nëse ka leukocite në urin 20-30 në varet si është në fushën mikroskopike, mirë po eritrocitet janë shumë sindikativ për të parë që veshka, eritrocitet, rrugët e kuqe të gjakut, në urin dhe proteinat. Edhe pastaj nëse vërim aty, atë shkojmë në analizat tjera më thella, për ta pa, po shqyqoni, proteinuria që është, urinokultura, shpesher përmendet. Urinokultura është kur të regon që cila bakterje shakton inflamacion të veshkës, dhe du të një kohet pa që të më antibiotikës, dhe inflamacion të shaktojnë pastaj, pa mjoftë të shmëri kronike të veshkëve, nëse nuk shërojnë, janë recidivante, përse i të shumë shpesh, nuk mjekojnë si duhet, dhe ato një shkaktar. Mirë po, për të parë që është dëmtimi në glomerul, duhet shifën ato që thash eritrocitet dhe sasia e proteinave në urin. Sidomos në urin në 24 orëshe që e mbledhin, dhe që është shenjë prognostike e keqe nëse kemi sa më shumë proteina që të ketë në urin, nëse këtë dikush ka mbi 1 gram e gjysmë, është shumë shenjë keqe që të regon që kapilarët e glomerulëve janë shumë të dëmtuara, dhe më thonë që në kushtet normale nuk duhet të eliminohen proteinat për mes urinës. Edhe për përshqarët e smundit e veshkës në paracitën edhe arën që edema, për asyë se proteinat janë ata që e mbajnë, që e regulojnë shtypin onkotike të gjakut, që e resorbojnë apo e thithin ujin nga hapsira ekstravaskulare në intravaskulare. Rego, doktor, ju përmendet disa smundje që janë të lidhura me veshket, po të sigur më duon pak disa shkaqe ose shkaktar për dëmtimin e veshkeve, është ushqimi, jeta jo cilësore, ndoshta konsumimi ndonjë, siç kam dëgjuar, kripës, e shumë çka tjetër, po çka është ajo kryesore që e dëmton veshkën, ose i dëmton, se kemi dy veshkë? Po, veshkët i dëmtojnë shumë faktor, do më thonë, asnjë nuk mund të thuash një faktor është determinant që e dëmton veshkën. Po thash edhe më sipër kur përmenda smundjen e sheqerit, gjithsesi diabetin tip 2, i cili është në përmasa shumë të mëdha në kohën e fundit. Jo mirë i rregulluar, ai dëmton pikërisht enë të vogla të gjakut. E kemi parasysh kur përmenda para të glomerulës, ata nuk janë kurrë tjetër, vetëm si janë një lëmsh i kapilarëve shumë të holla, dhe ato te diabeti dëmtohen shumë më lehtë. Basi dëmtohen ato, atëherë nuk është filtrimi si duhet. Veshka i lëshon materje që duhet t'i mbanë organizmi, jo t'i lëshon t'i hedhë, si që janë proteinat. Pastaj i përmenda hipertenzioni. Duhet kemi shumë kujdesë, hipertenzioni tash në kohët moderne, paraqitet edhe të moshat pagës më të reja. Gjithmonë, hipertenzioni tash ka standarde për 2009-ës, 2010-ës, që gjithmonë ke, sidomos ke diabetikët, ke të smurët prej smundjes së sheqerit, duhet të kenë shtypjen mesatare 130-120, të mbajnë ashtu, që mos vjen deri te dëmtimi, akoma më i madh i aty në kapilareve të vogla për të eliminuar këto materjet e dobishme për organizmin. A do të thotë kjo se çdo herë personi që ka shtypje të lartë është pacient potencial, apo mund të kemi domethënë edhe pacient pa diabet, kemi pacient domethënë edhe pa probleme me shtypjen, apo? Ama ato ka shkaktar tjerë që kanë shkaktuar për shembull smundjen e veshkëve. Unë përmenda në përqindje, 28% është diabeti, 21% është hipertenzioni, 20
28% diabeti, 25% hipertensioni dhe 21% glomerulonefritet, gjegjësisht sëmundjet autoimune apo inflamatore të indit lidhore që drejt për drejti atakojnë enet e gjakut të veshkëve, po ka dhe sëmundjet tjera. Për shembull kemi barnat ndryshëm që damtojnë veshkët, si që janë aminoglikozitet, antibiotikët, gentamicini, keni dëgjuar, garamicini, amfotericina B, pastaj kemi smundjet lindura që janë të veshkëve, cistat, keni dëgjuar për cistat në veshkë? Kemi dëgjuar, po jo rastishtem ju jeni këtu për të na i dhënë gjitha këto. Ata janë të lindura, mirë po me avancimin e moshës, mbas moshës 30, diktë dikush edhe më herët, ato rriten dhe dëmtojnë parenhimën, gjithsesi atë korën ku janë ato kapilaret e gjakut, ku janë i dëmtojnë turrit, dëmtohet parenhima e veshkës. Edhe ajo me kalimin e kohës, ata janë shumë cista. Në formë të rushit, si ta them figurativisht, e kalaveshi i rushit që ka ashtu paraqitën dhe ato i dëmtojnë. Pastaj kemi edhe smundje të tjera, si një rast keni dëgjuar ndoshta për këtë nefropatinë endemike ose ballkanska nefropatia. Ajo është për një pita ajo dhe çfarë rasti është? Ajo paraqitet zakonisht. Vendoni se zakonisht lind përmendet, domethënë ka. E përfshin këtë regjionin tonë për arsye se zakonisht paraqitet e buqit. Ajo këto drithrat kanë një materie, një fitotoksin, e cila hera e merë për mes herës për cilët, dhe ose për shemë të këtë drithë, këtë gruri, kuram, disa regionet, mirë po është shumë e rallë, më thonë, e rallë është, mirë po është evidentume si entitet. Rregull. Vetëm ti përkujtojmë shikuesit, si zakonisht shikues të nderuar, dhe me thënë, ju mund paraqiteni në emisionin ton për të pyetur mjekun gjithçka që ka ju intereson rreth smundjeve të veshkeve, qofshin ato në fazën e hershme, po pse jo edhe gjeri tek mundësit për transplantimin e veshkeve. Doktor, tani ne do vazhdojmë, besoj se dhe regjia do e bën pjesën e vetë, do i publikon linja telefonike në ekranet. Unë jam këtu, po, ju jeni këtu, po, për ta, para se gjithash, po, dhe ndoshta do bije rasti që t'ju ndërprejmë, po besoj në mirë kuptim, se në provita zakonisht shikuesit kanë përparësi, nëse eventualisht kanë pyetje, besoj që shumë shpejt edhe do të kyeqen. Njën nga metodat tjetër, ose metodat tjera për diagnostikim, nëse nuk ga boj, janë ultrazëri ose ehoja. Ta shumë mundaleve të laboratori fillimisht për e treguar. Në regull, jo rasisht kemi dhe më dhe në pyetje, në pyetje biset spontane, një orë kemi ko. Shumë e rëndësishme, dhe më thëmë metodat radiologike, ku bom pjesë ehosonografia. Është shumë sinikative për të diagnostiku, sidomos të pamjaftushmëria kronike, apo ke, si tëmë, dopsimi funksionit të veshkës në mënyrë kronike. Zakonisht se gjithdo smundje e veshkës që zgjatë më shumë se 3 muaj, quhet kronike, kalon kronicitet. Dhe fatkeqësia e kronicitet është aty që nuk mund të kthehet asnjëherë në gjendje fillestare ose para se të fillon smundja. Për çat prat quhet kronike. Edhe ke pacientët që kanë pamjaftueshmëri kronike të veshkëve, kemi zvoglim të asaj që e përmenda në fillim që është 12-14 cm dimenzioni normal i veshkës. E këto pacient kemi zvoglim të veshkës, dhe më thënë 90, 9, 8, kur agravon smundja akoma më shumë, stadiume terminale, se insuficienca apo pamjaftueshmëria kronike ndahet në fazën stadiume, stadiume i parë, i dytë, i tretë, i katërti, e këto në stadiume ndahet si pas asajt aftësis të veshkëve për të eliminu një materit të dëmshme 100%. A që vetë glomerular, kështu filtracioni glomerular GFR për ndryshe e qëjmë neve, në stadiumin e par ajo është 90.000 litra në minut, në stadiumin e dytë prej 60 dhe 90, stadiumin e tretë ndajt në 3A dhe 3B, prej 25 dhe 60, pastaj prej 30 dhe 25, stadiumin e katërt pastaj kemi 90.000 litra në minut këtë GFR-ën, dhe stadiumi 5, gjithësisht është stadiumi terminal, këmë veshka ka shku dhe pacientit duhet fillon me dializ, ajo është kur GFR-ja bije në 15.000 litra në minut. Do, mbajmë bem neve për këto të dhëna, do të vazhdojmë këtu nga regjia më bëjmë me dje se kemi telefonatën e parë për sonte, kështu që ndë doja do me thënë të ju të gjojmë nëse jeni në linje telefonike, urdroni? Njash. Alo?
Alo. Alo, mirë mbrëma. Mirë mbrëma, urdhroni, jeni në Provita? Mirë mbrëma. Mirë mbrëma, urdhroni. Po ju dëgjoj. Ja vitemi për manastiri. Përshëndetje. T'ju pyesim për punjen të smundjes. Po. Për pritisakut, për se vjen analizat i bëra të tëra të gjakut të shdojgjë, a gjene lajnë të rmëngrijet pritisaku shumë? Po, shtypja, po. I, nëse eventualisht ju do ndo një pyetje... Ma kësham më mbrëmje shumë i... A ka mundësi ndërhy pagës? Po, hordoni. Zonjë, a ka mundësi pagës një... Të pysh një pyetje? Zonjë, dëgjoni? Ju dëgjon, po mund ju përgjigjeni, doktor? Kështu, ju thaë që i keni bë analizat laboratorike. Më tregoni si është funksioni i veshkëve, si është ureja dhe kreatininit të ato analizat laboratorike. Më regullë të tëra më thonë janë. Të nefrologu kini qente mjeku i veshkëve, kini qente mjeku i veshkëve? A unë lajnë të gjene i lipën. Regull, besoj se e kuptuam pyetjen boshte të zonjës, do me thënë ka problem me shtypjen e lartë. Kemi vajtur. Po, faleminderit, jam mjeku do përgjigjet, ju mund të na ndihni edhe më të tjerë për të mësuar përgjigjen, doktor. Shiqoni, tash shkaqet për hipertension, njëri ndër shkaqet është edhe sëmundjet e veshkëve. Mirë po, ky rasti konkret mundet mos jenë veshkët, pasi ka edhe shumë faktorë të tjerë që janë që rrisin shtypjen. Atë mund të jenë faktor kardiologik, smundjet e zemrës, faktor endokrin, ku në 80% të rasteve dhe shtypja është esenciale, nuk i dihet shkaku. Nuk i dihet shkaku në 80% të rasteve. Mund të jetë dhe një gjendrën biveshkore, dhe një tumor gjendrën biveshkore, dhe një feohromocitom, duhet analiza akoma më të thukta, që të shivet cili është shkaku. Edhe nëse nuk ka shkak, nuk gjendet shkaku, atë trajtohet si hipertension esencial, apo shtypje esenciale, edhe jepet një atë një hipertenziv, antihipertenzivi 2, nëse nuk kalon me 2, antihipertenzivi 3, ka zidi për hipertenzion, nëse nuk ka dëmtimet veshkës. Mirë, me kalimin e kohës, nëse kjo hipertenzion vazhdon, bëhet me vite, aj detyrimisht të dëmton edhe kapilaret e gjakut në veshkë dhe pacientët duhet të mjekon detyrimisht. Ju përmendet shifra, numra, unë nuk do... Pa, ashtu. Do rikrejmë në drejtim, por do përpiqem që me faza, përmendë deri në fazën e 5, do me thënë kemi 5 faza të smundjeve të veshkës që deri sa faza e 5 më veshkë fillon me dializ. Shqyqoni, ju përmendët edhe në fillim që veshka nuk dhemë. Po, nuk kemi simptoma. Dhemë simptoma ka vetë më atëherë kër në veshka gurë. Ato gjatë lëvizjes japin dhimbje. Të gjitha smundjet tjera në thonë janë pa dhimbje. Pacienti vjen shumë vonë të nefrologu, ose të mjeku që duhet. Cilën fazë zakonisht vjen? Zakonisht vjen fazën e 3. Zakonisht fazën e 3, më shtemi edhe fazën e 4. Kur veç ka fillu që të ketë një simptom, ketë një ajntje, ketë një ndryshim lëkur, atëherë vjen ose ka rritit të tensionit. Atëherë zakonisht kur dëmtojnë veshkë, tensionit e fyrimisht rritit. Edhe atëherë vjen, edhe zakonisht në atëherë, gjëtë analizave laboratorik, konstatojmë që kemi rritit të vlerave, të urejes, të kreatininit, në 150-180. Betëm të faza e 3, që ka pas fazës e 3, pasi të dëgjojmë shikuesin, apo shikuesin e radhës. Alo? Alo? Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Urdhroni, jeni në Provita? A, mirë. Urdhroni. Mirë mbrëma, mirë mbrëma. Mirë mbrëma, urdhroni. Ju përshëndes. Faleminderit. Jemi prej nga Kumanova, deshta doktorin të apis, diqka? Po, urdhroni. Unë disa rezultate i kam në lidhje me pyjt bash në lidhje me veshket. Urdhroni, vetëm ju lutë. Në veshket kam që i thojnë maqedonisht cisti. Në të ditë... Cista, po, cista dhe shqip, vetëm zotri, lutem dalja një zërin pakës televizionit nga se këtu po bën poni. Vetëm pak, se jeni në lidhje, nuk dojo qkyqim nga lidhja, nuk dojo... Vetëm televizorin dalja një zërin. Jo, jo, nuk kemi televizor këtu. Qeve, nuk kemi televizor në eve këtu, jo, jo, jo. Regullat e regull, vazhdoni me pyetje. Konkret, në telefon jam të folën, dhonë veti.
Në regull, urnon. Atene sigurisht ka pengesa, ndoshta edhe nga ju. Në regull, kërkoj pengesë, vazhdoni. Deshta rreth urinës, këtu e shof një moment t'ju tregoj se e kam bërë para 10 dite analizat i kam bërë, e leukociti, e rezultatët ka dalë 5/90, kurse duhet 3/5, e elektrociti 4/74, a duhet me qenë 3/58, hemotokriti, e ashtë 0/395. Ta shkurtoj pak eksponimin. Shkurtoj. Më falni vetë do të shka. Ta shkurtoj. Për hir të shikuesve të tjerë, zotni, ju lutem se çdo se. A mund ta shkurtojmë pak pyetjen, vetëm diçka. Unë kuptova nga ato që më the ti, ti e lexove pasqyrën e gjakut, më lexon këtu mu. Tregon tash kështu. Urea dhe kreatinini, ai ke bëu këtë analizë. Urea dhe kreatinini. Po i kam unë me krejta, i kam bome, të gjitha, i kam këtu rezultatet, i kam me një vend, e ureja, e kretaini shkruun 140, kurse 53 duhet me qenën. Ureja pun, ju e dini, po, 5/6, kurse rezultatin ka dalë ashtu, kurse 1/7 duhet me qenë. Regull ju për e daloni dhe i dikun e dini, po. Jo lutem të një? Që të regoj triglicerej. Nuk ka nevoj ato, nuk ka nevoj. A zotin, ju lutem, nga se me vete një lutat, du me thane, e kuptuam një... Po përkiten shumë... Vetëm fillimisht në tregoj që kanë thënë në echografi, në sonografi që ka pas cista, ashtu? Jo, kretë është në regullë, zotni, po detajet, mandej mundën i mjekun ta gjeni disi, po mjeku e kuptoj se keni cista, keni rezultate të tila që i thatë, a mundet ta shtë përgjigjet mjeku që pas ta ndoshta dhe dikush tjetër ka nevoj që të parashtron pyetje? Në regullë? Faleminderit për paraqitjen, qëndroni me programin tonë, mjeku do ju përgjigjet gjithsesi dhe do ju këshillon. Faleminderit për pyetjen, unë e kuptova pyetjen për atë sa mund ta kuptoj. Fillimisht pacienti tha, që ka cista, mirë po tash, nëse ka një cista, domethënë si solitar ose dy cista, nuk mund të themi që pacienti është me veshk policistike. Ata janë ndryshe, se ke cista që janë solitare, 1, 2, 3, mirë po jo në formë të kalaveshit të rushit, domethënë plot me cista që është mbushur. Nga analizat laboratorike që unë që i tregoj pacienti, 120 ureja tregon që ka insuficiencë kronike, do më thëmë ka fillu, dhe është stadiumi 3A, nësë është ashtu. Po, aty dhe kungelet, dhe faza e 3, unë të them, po. Qëllimi, do më thëmë, i mjekimit, nefrologu ka këtë mjekim, jo që ta këthejnë smundjen në faza filestare, po tendenca është që smundja sa më gjatë të rinë aty. Ose të stabilizohet? Stabilizohet, sa më gjatë. Që a do të të si smundet të shërohet krejt, apo është pakut mbarë? Jo, nuk mund të shërohet. Fatkitsia është këtu, që smundet e veshkve, kur hynë kronicitet, nuk shërohen më. Tendenca e mjekimit konservativ është që pacientit të mbet në atë stadium dhe sa më gjatë kohët shkon ashtu. Dhe qka bëhet, dhe më thonë, du të shifën për shemull yndyrat, du të shifët tensioni si është, du të jepet këshill për dieta, veçanta, po ka analizat tjera që të regojnë si është nivelli elektroliteve, si është nivelli natriumit, kaliumit, kalciumit, du të qifën gjitha ato dhe në basa sajtë saktohet e terapia që pacienti edhe dieta, që është shumë rëndësishme ke pacientët që janë insuficiencë kronike, i të regojnë dieta. Në tonit e dieta, doktor, është problem në vete, dieta në gërthej në vete, shumë qështje, duke fiduar nga jo konsumimi kripës, duhet proteinat pastaj fruteve dhe zarzavateve që kanë të pasura shumë me kalium, a veshka ka një rol shumë signifikativ për regullimin e elektroliteve në organizëm të natriumit, kaliumit sidomos. Kaliumi është kjo se kemi disa zarzavate ose që nuk mund të konsumojmë? Të gjitha llojet e zarzavateve dhe pemët dhe perimet janë të ndaluara. Tash kushtimisht thonë në sasina jo të mëdhaja.
sasinat vogla mund të përdorën, mirë po, jo të hamë sa në hahet, sa kemi qef neve, se kanë shumë kaliumi dhe kaliumi është një, ka të jonë intracellular, kryesor, që kryesisht duhet rije në qeliz, nëse nivelli ekstra qelizor është prej 3.5 dhe 5.5 milimol për liter, gjithdo variant që është mbi 5.5 milimol për liter, është i damshëm për asyje se kemi pastaj probleme të depolarizimit të membrana të muskulit të zemrës edhe kryon aritmi, kryon probleme. Edhe për atë duhet pacientët shumë të kenë kujdes për asyje se veshka është organi vetëm që eliminon kaliumin e tepërt, nëse nuk funksionon, ai grumbullohet në organizëm dhe bën dëm. Para më ndoni nëse eventualisht nuk dimë dhe konsumojmë kalium, kalcium, potash, vitamina tjera. Atëherë mund vjen dhe defibrilacioni i zemrës edhe të mbytesh. Kupton? Nëse kemi 8, 9, 10 kalium. Se nuk e dimë, nëse nuk shkojmë në vizitë, nëse nuk diagnostikojmë këto gjëra, neve nuk dimë. Pikërisht për këtë arsye, se veshka funksionin e çrregullimit të elektrolitëve e humb më vonë. E humb më vonë, varësisht për ku fillon procesi, a fillon në korën e veshkës apo në medull, ku thash fillim, se medull janë ato kanalet, ka shumë, tash në mënyrë figurat, nëse e shpjegojmë eksaktësisht, domethënë duhet orë tëra për ta shpjeguar funksionin si rregullojnë këto. Rregull, për shembull, statusi acido bazike ka shumë. Ato janë më tepër për studentët, jo për tek popullata e gjerë. Mjekët besoj se çdo mjek e din funksionin edhe mënyrën. Pikërisht prandaj vizitat e nefrologut është e rëndësishme, Ne caktojmë pastaj vizita mujore, varësi nëse pacienti stabilizohet për një periudhë pak më të gjatë, domethënë rrin vlerat normale, bashkë gjithë 3 muaj, nëse prapë vazhdo në ashtu gjithë 6 muaj, edhe gjithmonë duhet jetë në vdekjen tonë. E tha që në fazën e tretë, nefrologu tenton që ta stabilizoj gjenjen dhe ta mban të titë, që të mos përketsohet, apo jo ashtu nëse... Ajo do përketsohet, mirë po ne tentojmë sa më gjatë ta mbajmë ashtu. Atër shkojmë qka ndodh me fazën e 4, ose në qfar gjenje i kemi veshkat? Në fazën e 4... Pastaj, doktor, më starojmë po, besoj që do e përmendmi pakës edhe më vonë se ne mund të funksionojmë edhe me një veshke, ose a ka gjasa që njërën veshke ta kemë të shëndosh, tjetërën të smurë. Ajo, kjo është gabimi që shpesh, ato që edhe pytja është shumë e rend, pacienti funksionon me një veshke të shëndosh, si kur i ka të dy shëndosha. Pra si se veshka e shëndosh, tjetërën, merë komplet funksionin, atë pa mjaftueshmëria kronike që thash të dy veshket janë të larguar për funksionin, kanë funksionin, po. Të dalon. Se nëse e ke një veshë të shëndosh, të se duhet tjetërën, se është shumë e shëndosh, komplet funksionon e merë komplet funksionin, sa e zmadhohet, hipertrofohet, glomerulet zmadhohen, komplet e merë funksionin e veshë dhe analizat laboratorike në dalin si kur njëri ju ka e dy veshë. Neve kemi pacient që janë të lindur me një veshë, këtë jetoj normal, jetën normale, nuk kanë as hipertenzion, nuk kanë as diabet, janë shumë në regullë. Mirë po këtu, fatkeqësia është kjo që të dy veshkët, domethënë, e humbin funksionin. Sa ndodh në fazën e 4 të smundjes, tani më veç jemi ndalur, domethënë, tek pamjaftueshmëria e funksionimit të veshkëve. Thamë se shikuesit e bëjnë vetën, nëse paraqiten ata mund t'ju parashtrojnë pyetje për çfarë do që ka të bëjë domethënë me smundjet e veshkëve, qoftë edhe gurët në veshkë kështu me radhë. Por ne vendosëm që tema boshte këtij emisioni të sotëm të jetë edhe në një farë mënyre mos funksionimi i veshkëve, kronik, flasim kronik gjithnjë po. Shqyqoni edhe në fazën e 4, kur pacienti veç agravon, niveli i ures dhe niveli i kreatinines në rritën. Dhe thash që filtracioni glomerular ullet, në 35 ml, akoma veshka ka një falloj rezerve, dhe më thënë 10-15% glomeruleve, funksionojnë. Ne akoma tentojmë, dhe më thënë, me dhanjën e diuretikve, me atë janë barnat cilët për zbrazje, në që të urinon më shumë, me pje langje pacientin, në një litre e gjysëm, po një kohësi që dhe forsojmë diurezen, në kuptimin që ato glomerule që janë, t'i forcojmë edhe pak, t'i lodhim edhe pak më shumë, që ta eliminojnë sa më shumë materje toksike nga organizmi. Tentojmë prapë në mënyrë konservative, do më thonë me ilaqe, me antihipertenziv, me kundra tensionit, pastaj, më falni, me diuretik, duke i pas parasysh edhe parametra tjerë, pastaj qojmë edhe nivelli acido bazik si është, në nëse kemi edhe acidoz, tentojmë që t'jamë bikarbonates, sot bukë, është kënjë dhe gjuprat, pastaj nëse nuk kalon ashtu ka edhe forma tjera në formë të ampullave për ta rregulluar, për të rregulluar elektrolitet. Ka shumë. Do të them bëni çmosh që ta mbani, do të them. Derisa niveli
Infiltracionit glomerual të mbërrin në 15.000 litra minutë për sipërfaqe trupore, se gjithë njerëzit nuk janë njësoj gjatësin. Përmbat merret mesatarja e sipërfaqes trupore që është 1.73 metër katror, ashtu këtë njeriu paraforsisht është. E kur mbërrin aty ke 15.000 litra, do të thonë nuk ka më rezerva, veshkët janë shtryt komplet, edhe atëherë mjekimi i vetëm është përgatitja e pacientit për mjekim me hemodializë. A, kjo do me thënë më veç e shpjeguat edhe fazën e 5 të se përfunditare, apo jo? Te faza e 4, akoma tentojmë me Barna, me... Po të shofim sërisht, kemi telefonat, qëfar pyetje na pret, alo? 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 Mirë mbrëma, jeni në provita? Alo, dobroveqer. Dobroveqer, mirë mbrëma, urdroni? Mirë mbrëma. Po velet e urdroni? Da go pozdravim e specijalno doktorot Osman. Fala, fala, pozdrav. Falim derit, fala, blagodaram, prašanje, pyetje, si do gjindemi? Čestito za njegovato predavanje, tako da, da je mnogo, mnogo soliden, je soliden doktor, koji go poznavame mnogo. Znači samo pozdravuvanje beše, nemate prašanje, skeni pyetje? Mnogo dobro. Regul? Mu blagodarime na sovetite što gi dava. Fala, pozdrav. Blagodaram, falim derit. Do me thonë ishte një përshëndetje, besoj se... Sigurisht është një pacient që ka kalu në për durë të mija, kështu... Ma mermedja, po, kanë drejt të ke fundit, por... Vazhdojmë neve me fazën e 5. Shpesher jemi në dilemë, të shkojmë dializ, mos shkojmë dializ, edhe disi është edhe problem në vete e çështja e dializës, për atë do duhet me të vërtetë një emision të veçantë, special ta bëjmë se si është një person. Është shumë ndoshta unë u hodha prej temën Temir, po. Jo, nuk është, është bisedë spontane, doktor, nuk dializa është formë mjekimi, fat. Edhe shqyrë që është formë mjekimi për para njës dhe kanë baru, kanë vdekë. Pacient që kanë... Para dializës, nuk ka diçka tjetër që mund të... Ka, mirë, po atyre kur funksionit... Do një ndërhyrje kirurgjike, apo... Jo, transplantim preemptiv, që vëtaj. Preemptiv, para dializës. I thuhet pacientit që... Kur thoni transplantim, ne mund të kuptojmë, duke që sërish kemi telefonat, si kur i bje transplantimi... Para dializës, ka aqë transplantim preemptiv. Regull, do në shpjegoni këtë, të shofim tani qëfar pyetje në pret. Alo? Alo, mirë brëma. Mirë brëma, urdroni, jeni në provita. Do të bëj një pyetje për veshkët. Po? Diçka në veshkët e sal, kam një qak dhegje të mbrenqme. Së qak pyetja. Gjakderdhje e mbrenqme, si është konstatuar që keni në veshkë? Më falni që ndërhyj kështu para gazetarës. Po, duhet që vetëm pak më shpejt ju kisha lutur edhe shikuesit edhe juve që të merreni vesh që pastaj ta presim përgjigjen. Po, nuk përgjigje ashtu më ka e thonë doktorët. Më thonë gjakderdhje e mbrenqme ke vesh shaktohet gjatë lëndimit të veshkës kur ka kontuzion të veshkës. Po, u shkëput linja telefonike. Po, unë mund t'i përgjigjem, s'ka problem. Nëse jo, për rasti konkret, s'paku sharojnë ju lutëm që gjatë... Gjerë e brendsh me vesh shaktohet kur ka lëndime gjatë aksidenteve, ku ta di unë qka, në pjesën lumbale, këtë pjesën, si ta shpjegojt a Shqip, pjesën lumbale, pjesën ansore, ku janë vesh këtë në të region, më thonë kënde një ndrydhje, një kontuzion, dhe një... Dhe atyre kryojnë gjatë gjerë e brendsh me subkapsulare, që veshka është me kapsulë dhe... Aty kjo, mirë pa jo me kalimin e kohës, nuk është e madhe resorbohet, më thithët, vetë vetë ju shërojë. Edhe në varet se kush cili mjek i ka seksuar, apo jo dhe qëpar kontrola është nështruar, a? Nuk është shumë e qartë pytja dhe si është cektua jo, a vërej gjakderdhe në urinë, apo nuk e di, nuk është pytja e qartë. Në regull mund të na sharoni, dhe me thonë përgjësi si mund do, osa të na sharoni dalimi mes urinimit me gjakderdhe, dhe a kemi të bëjmë me veshket, apo ndoshta vetëm me problem urina? Shqyqoni, gjakderdhje, gjakderdhje në vesh, ka gjakderdhje në vesh, të regova gjatë traumave. Pastaj gjakderdhje në vesh kemi gjatë kur plasin ato cista që thashke vesh të policistike, që kanë ato kapilarë të rejshëm që japin gjakderdhje, ajo manifestohet pastaj edhe me gjakderdhje në urinë. Mirë po ka metoda që ato i zbulojnë, se do mos ekosonografia shumë e mirë për t'i pak të sende. Po, doktor, lidhshmëria me urologjinë edhe nefrologjinë, shumë shpesh i... Neve është shumë e lidur për asyje se edhe këto trajtojnë veshkët, edhe ne trajtojnë veshkët. Më neve i trajtojnë veshkët në aspekin konservativ dhe me hemodializ. Konservativ dhe tonë me barna, me ilaqe dhe këto bëjnë ndërhyrje në veshkë. Qëfar ndërhyrje është bëjnë ata? Të bëjnë ndërhyrje
Për shembull, njëra veshkë është e inflamuar. Është e inflamuar, ka dalë prej funksioni. Për ta mbrojtur veshkën tjetër, ato e hekin veshkën. Ose për shembull ka gurë në veshkë, ato intervenojnë një hekin gurët. Ose ka prostata, është e zmadhuar, bën intervenim prostat. Që gjitha këto reflektojnë, kanë reperkusione në veshkë. Nëse prostata është e zmadhuar, domethënë nuk kemi rrjedhjen normale të urinës si duhet, ajo reflektohet në mënyrë retrograde te veshkët. Sa më shumë që të fleje urina në veshkë, uji në veshkë, domethënë mundësia për infeksion është shumë e madhe. Edhe gjithmonë që bën presion, domethënë ato medull mbetja e urinës në veshkë bën presion në korteks ku janë tregova glomerulet, edhe ajo me kalimin e kohës kalon kronicitet, dëmtohet një lloj kur ke një e ndrydh diçka non stop e ndrydh, ajo prishet ashtu, një lloj ka veshka. Prandaj me këto intervenime që bëjnë ato në prostat e lehtësojnë rrjedhjen e urinës normale që veshkët më mirë të filtrojnë, më mirë të pastrojnë, që mos vihet deri te dëmtimi i veshkëve. Ju theksuat, tham se do të ndalemi në atë çështje, faza para dializës, ashtu? Dializës. A ka metodë tjetër përveç dializës? Unë tregova që e vetmja mënyrë, domethënë që mos fyë pacientin në dializë, është transplantimi para hemodializës. Mirë, por aty kemi disa kriteriume që nuk na japin alarmin për një urgjencë të shpejtë të fillimit pas për të shpëtuar pacientit kokën. Çka thotë, nëse nuk ka hiperkalemi, nuk ka sindrom uremik pacientin, domethënë është në vetëdi, është në rregull, pra si tregova në fillim që mos eliminimi i toksineve përmes veshkëve ka reperkusion të gjitha sistemet e organizmit njeriu, duke filluar prej sistemit qendror edhe ke gjithë tjerat. Atëherë i thuhet pacientit se gjehet donor dhurus i veshkës, dhurus ke ne fatkeqësisht Maqedoninë nuk është miratuar ligji për nuk e kemi neve, nuk kemi edhe të inkuadruam në organizatën për transplantimin kadaverik është vetëm për donorit të gjatë personave të afër. Edhe nëse ka ashtu mundësi dhe bëhen, më thonë, gjehet veshka që është kompatibile për personin e duhur, ajo është një falloj shpëtimi. Më thonë që më shuje në dializ. Kjo është e vetë një mënyrë. Tjetër mënyrë nuk ka. Më kur më brinë stadiumin e 5. Regull, shka... Po njeve paraprakisht pacientve, më thonë, prej kur vinë stadiumin e 4, të aspigojmë këto. U atërgojmë, më thonë, që këta në mënyrë... Se që ka i preta, po si? Se është shumë e rëndësi pacientit për të përgatitet psikologikisht. Se është një fushë e panjohur, hemodializa është e panjohur për pacientin, për gjithë popullatën, ku i thuhet që dializë sot pacienti pas ka mbaruar jeta. Jo. Pacientët me hemodializë, mbarësisht nëse nuk kanë, jetojnë, si trajtoni ata, nuk është edhe aq lek, domethënë, çdo 3 ditë apo si funksion, ose po varet, mbarësisht, domethënë kemi dy, po zakonisht protokoll botënor është 3 herë në javë minimum 4 orë. Se njeriu i nevojitet të veshka 24 orë, ato kanë 4 orë në javë veshkë. 4 orë në javë. Kështu, më falni, 3 herë nga 4 orë në javë kanë veshkë, dhe më thonë. Kohen tjetër që mos vije deri të ato gjatë 2 ditëve u rritet pesha për 2 kg, për 3 kg, dikujt për 5 kg që nuk është i kujdesshëm. Neve me ato punojmë shumë punojmë, i përgatisim psikologjikisht, u tregojmë se hemodializa e zgjat jetën. Ne kemi pacient që ka 36 vjet në dializë, më prej moshës 17 vjeçare, tash është moshën 50 vjet, 50 sa vjet, jeton dhe vazhdon të ashove këtë botë. Më thënë, është metodë që zjatë jetën. Normalisht ka komplikimi me kalimin e viteve, nuk është një lojës të përta kesh veshken 24 ore, ta kesh... Vetëm 4 orë. 4 orë, 12 orë me nda javës. Tek ne është problem veti, po bëhet transplantimi veshkëve nëse nuk gaboj, po, do kishit thënë këtë drejti? Pakës më shumë, se ju shumë shkurt na u përgjigjët, vetëm na e sharuat metodën, se si bëhet dhe kush krejt mund të pranoj, por shpesher kemi dëgjuar se ju të gjithë do me thënë mund të pranoj në veshkë. Po shiqo, këtu Maqedonia dhe të ne është bërë një list, është bërë lista, gjithë pacientet që janë hemodialistë, më thonë, janë listë pritje, dikush që është interesumë që të bënë, mirë për kur di vjen radha, dikush ka donor, dikush nuk ka donor, dikush, edhe ashtu, dikush e transplantohet. Transplantimi bëhet vetëm tek ne këtu në Shkup, apo nuk për momentin, regu, ndoshta me kalimin e kohës, ndoshta. Shpesoj, sepse jo, nëse veç më i trajtoni, keni pacientet në hemodializë e kështu me radha. Doktor, thatë se
jetohet edhe me dializ, mund të kenë një jetë më të vështirë. Nuk është jeta normal si gjithë tjera, me kufizime në dietë, kufizime këtu, kufizime aty, mirë, po jeta është... Po më duket se pas hemodializës munden të funksionojnë në... Dhe i dikun edhe normal, i kam parë duke e qërë edhe... Apo si? Të regova edhe fillim, do më ka pacient që nuk kanë komorbiditetet tjera, më thona i bën dializën dhe shkon është i afër të zhvillu gjitha aktivitetet tjera, që nëse nuk ka së mundjet zemrës, nuk ka së mundjet se... Nuk ka ata komplikimet me kalimin e viteve, se normalisht me kalimin e viteve, dializa ka ata komplikimet e veta. Janë komplikime akute dhe komplikime kronike. Komplikimet kronike bën pjesë anemia, në pagjaksia, bën pjesë dëmtimi jeshtreve, osteodistrofia renale, ku ata kanë dhimbje në lyje, kanë dëmtim të enëve të gjakut, për shkak të depozitimit të kalciumit në prind, në mulin e mbrenshëm të këtyre, e kanë komplikime, mirë po jetohet. Do vazhdojmë për komplikimet ose për diçka tjetër që mendoni se është më rëndësishme, shohim tani se çfarë pyetje na pret. Alo, mirëmbrëma. Alo, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, urdhëroni. Unë fal, kisha një pyetje për doktorin, i kam 39 vjet, e kam shtypjen pak të lartë. E kam 100 me 135. Edhe ku mbo analizat e gjakut, e kam shiqerin, e kam 7.5, edhe kam pak lartë kolesterolin. Edhe desha me ditë pre qka vjen. Shiqeni, a mund të bëj një pyetje pakës ma, po? Ma koncize, ma qartësoni pak ma mirë? 39 vjetë të jeni, diabet, pre kur, pre qarë moshe keni diabet, së unë shiqeri? Po, qëtashe ku ma kanë... Para 3-4 muaj më kanë diagnostuar. Para 3-4 muaj. Tash më tregoj kështu. 7.5 më thash, 7.5 është sheqeri në mëngjes kur e mat apo edhe ajo në përqindje hemoglobin A1C. Mëngjes kur e ku mat njerë, erën e parë më kanë gjetë 7.5, më 3 ditë ku mat e ku pas 5.1. Dëgjoni. Matja e sheqerit në mëngjes nuk është parametër që të regon që ju jeni diabetik apo nuk jeni. Që të tregohet që ju jeni diabetik apo me smundje sheqerit duhet të shihet hemoglobini i glikolizuar, hemoglobin A1C. Edhe tensionin që thatë 135/100, duhet të përcile tensionin, e keni pas për momentin aq, apo vazhdojnë të i tako mashtu. Jo, që një 4-5 muaj e kam qashtu. 4-5 muaj. Po, zakonisht do të fillohet, ju të merni bara kundër tensionit, për hipertension? Tash, mjeku mi ka dhanë disa apa, prej bari do që quen hjalt ajde. Prej bari, Torvex, po. Livercar, po, liver kjerë. Vitamin C dhe glukofaz. Glukofaz. Më falni, unë e kam konsiderat për gjithë mjekët. Vetëm pa, kjo lutem. Tash, unë do ndërhi. Besoj që problemin e ju e zotni, e kuptoj mjeku, edhe besoj se do ju këshilon. Të shofim tani, doktor, që mësë kemë, dhe me thënë, të ndëgjojmë jo, dhe me thënë, se ilaqe, dhe me thënë, është rënd të përmende në emision të drejt për drejt, e kupton dikush, kjo ilaqe ka bërë mirë këti, mund, dhe me thënë, keq përdore në qdo mënyrë, kështu që zakonisht, dhe me thënë, a mund t'i përgjigjini, dialoshit, mund t'em dialosh, se jo se 20 vjetë nuk është edhe në moshën. 135/100, më thënë, është një hipertenzioni lehtë, nuk është hipertenzioni. Këtu nuk mund themi që ka diabet, për arsye se për ta vërtetu që është diabet, duhet shihet hemoglobini i glikolizuar, hemoglobin A1C. Në ajë të regon, si është regulu sheqerin brenda 3 muajve. Mira, to i bënë zakonisht mjeku, amë doktor, se e shifni edhe ju edhe ne se dikun po qalojmë neve pacientët. Ne kemi të gjithë mjekam, i bëjmë analizat. Mjeku amë, kur i shef që analizat rutin, sheqerin më në mëngjes, të regon që ka një variacion. Të kush duhet bëjnë këto të internistin, të internistin, urologu, nefrologu? Të internistin, të nefrologu, të internistin që është pak ma i gjërë, që ka internistin që mbire me shumë problematika, jo vetëm problemin e veshkve. Po, se kemi internistin dhe kardiolog, ta zonë vetëm në shumë. Leqë kontaj, ti shënon hemoglobin A1C, vërtetohet që është diabet, nuk është diabet, edhe pastaj trajtohet mjekimi edhe i diabetit, a i tregoj që
merë dhe antilipemik, apo barna kundra yndyrave, unë nuk e di si janë yndyrat, mirë po të ketë parasysh, që nëse fillohet me barna që merën kundra yndyrave, ata janë barna që ku fillohet miren njerë, do të miren gjithmonë gjithjetës, për asysh se nëse ndalin ka rebound fenomen, fenomen këthys, edhe do të kemi shumë kujdes kur të fillojmë me këto ilaçe. Mendoj se këto janë çështje shpeshherë edhe për shtypje, doktor Tlart Gjakut, edhe për yndyra, pjesën ndërmuese qytetarëve që i takoj thonë se shpeshherë i marrin, i konsumojnë, por shpeshherë edhe i ndalin, ka se ndihen më mirë. Edhe si duket kjo me vërtet që ka problem vetes se ja, çdo herë në bisedë del ndonjë temë tjetër për cilën zakonisht mjekët kur i shkruajnë që pacienti më thon edhe përkundër dietës antilipemike kundra yndyrave nuk ka sukses, duhet fillohet me barna për arsye se yndyrat deponohen për intimën e enëve gjakut dhe ata ngushtojnë të gjakut. Dhe qëllimi është krijon ateroskleroza, ndryshime në sistemin vaskular apo në sistemin e qarkullimit të gjakut. Ato duhet të jepen. Mirë po, nëse nuk rregullohen me dietë, nëse nuk ulen, edhe njeriu ka faktor rreziku për infarkte, ka është pin duhan, ka probleme me zemrën, domethënë ka shtrëngime në gjoks, ata edhe në mënyrë preventive mirën, po kur fillojnë të pijnë duhet të pijnë rregullisht. Kjo është. Nuk duhet ndërprer, i vetmi indikacion për të ndërprer, i vetmi indikacion për të ndërprer dhe jo ata, jo për gjithmonë, është kur kemi probleme me mëlçin. Se ato eliminohen përmes mëlçis dhe nga njërë në japin rritit të atyre enzimeve që janë brenda në hepatocit. Po ka ta shtu në gjenata e re që janë këto, regull, po. Nuk japin ashtu probleme, është dhe duhet doza e aty në të regulohet, pas të se kemi 20 mg, 20, 20, 10, 5, e kështë më rafë. Besoj se gjitha ta që endoqen këtë pjesë sidomos për ilaqet kunder yndyrës dhe shtypjes e lartë, nëse fillojnë ti përdorin, ti konsumojmë, nuk duhet ti ndërprejnë, s'paku pa rekomandimin e mjekëve. Nga nga tjetër, doktor, sa në fakt ne, base tha se edhe shtypja e lartë e gjaku diabeti, po e shkaktona, po jo problemin me veshket, atëherë, si mundemi dhe ne dietë normale në këtë kontekst, sa kjo ndikon në... Se shpesher ndoshta duke dashur të mos konsumojmë tableta, fillojmë do një dietë dhe pastaj ndoshta bëhet pakës më vonë. E po dieta nuk është dietë e veçantë, po duhet mos konsumohen shumë krypa. Krypa mos konsumohet shumë. Do të thonë yndyrat në origjinë shtazore gjithmonë ti kemi sa më pak në tryezë, gjithmonë ti kemi në origjinë bimore tin ata. Pra arsyesa ata përmbajnë acide yndyrore të pangopura që janë të dobishme për organizmin, ndërsa yndyrat në origjinë shtazore kanë acide yndyrore të ngopura që janë shumë të dëmshme. Në rregull. Çfarë është ajo tjetër që ju do të kishit dashur ta veçoni në aspekt të mos funksionimit të mjaftueshëm të veshkave për personat kronik? Se kemi edhe akut, nuk i përmendëm ata akut. Akut. Për një herë, domethënë, ndodh një person gjithë ka qenë i shëndosh, edhe për një herë, domethënë, si qëndron puna me ta dhe pse ndodh ashtu, si ndodh ashtu asnjë simptom edhe për një herë kanë po edhe aty ka shumë faktor, edhe aty ka shumë faktor që ndikojnë ke insuficienca akute e veshkve. Mirë po, të këto është problemi që funksioni mund të kthehet, për arsye se parenkima e veshkës është e ruajtur, glëmrurët janë të ruajtur, por një moment mund dëmtohen, janë infeksionet në ndryshme, ka shumë faktor që ndikojnë, mos i përmend. Nuk do e harrojmë për personat që kanë problem me mos funksionim akut të veshkeve, nga se nga regjia më bëjmë dhe se kemi telefonatë. Shofim çfarë do na pyesin shikuesit tan. Alo? Alo, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, urdhroni. Ju lutem, unë desha që ju përgjizoj për programin, për shkak se shumë program i duhet populatës dhe mendoj që është shumë vendimi që luar. Desha të pysh mjekun t'i dhe me veshket. Në fazën e 4 t'jem, edhe kam kreatininët 500, ureja është 26.5 dhe më rekomendojnë shkup që të vendoj këtë fistullën për gjalitje për dializ, po. Dializ. Mi po, a është momenti i duhur tash ose ta lojë edhe për mi të një kohë. Momenti është shumë i dukur bile pak i vonuar. Momenti është i dukur dhe pak i vonuar. Juve urgjentisht, nëse mjekët u rekomandojnë që ta boni fistullën, ta boni, që është shpëtim jetë, dhe më thonë, do
eliminohen shumë infeksione që vinë si pasojë këtyre intervenimeve vaskulare pas të katetrave që i vendajnë. Prandaj nëse mundeni dhe keni mundësi, ose këtu në Shkup, po edhe te ne kemi mjek shumë mirë për që i bëjmë këto fistullat, të rëdnoj shke ne, ta bëjmë fistullën edhe... Ku, në Shtrukë? Në Shtrukë, po, në Shtrukë, në Shtrukë, në Shtrukë. Sa i radhe mjekun e kemi nga Shtruga, është internist në Frolog? Po, shka këse ma vojnë jam kyqë në program, për nuk e di... Mund të vinit konsultoni me doktore që i bëjmë fistullat të ne, janë doktore shumë mirë. Në regull, tani ngellet pacientit se ku do vizitor, kryesore e këshiluat, kryesore e këshiluat, ju falemdroj që më paracitët, besoj se gjdojare kur do keni probleme dhe nevoj për këshila nga mjekët tanë, do paraciteni ju arasish kjo emision është i drejt për drejt, që ti mundësojmë shikuesve tanë të marin përgjidje, komente, këshila, atë sa mundemi normal për mes linjes telefonike, nga se në për mes emisionit nuk mund të diagnostikojmë asë gjë, po t'jesht një, si të temi një shtek që te din s'paku ku drejtohen, si drejtohen dhe a duhet drejtohen a jo. Minutat e fundit do i shfrytëzojmë doktor për këshilla nga ju, por mos i ngelemi borxh atyre personave që kanë probleme ose shfaqen, si shitoni ju, mos funksionim akut. Akut, po. Jo kronik, po akut, që do të aty për aty. Aty për aty, shpesh e ndodhë. Ka, ndodhë dhe neve i trajtojmë dhe i trajtojmë shumë e sukses. Ato nuk kanë mosh, ato mund paraqitëm të moshat e reja. Neve para 3-4 vitesh, kishim 2 pacient prej Kërçove. Në Kërçove është tradit që njërës dëvrapojnë kur e marrin nusën, edhe prej lodhjes tepërt, lirohet një materje që quhet, prej muskujve që quhet mioglobin. Mioglobina lirohet sasit madhe, kur lirohet sasit madhe, ajo deponohet në për kanalet urinare dhe i blokon ato, dhe i blokon. Dhe veshka nuk është në gjendje që t'i eliminon në mënyrë spontane dhe natyrshëm si që eliminon në kushe normale, materjet e damshme dhe blokohet. Rritët nivelli kreatininës shumë lartë, ureja kreatininë pacienti bëhet gati edhe për dializ. Në ato raste neve, kur nuk mundojmë mënyrë konservativet, kur tentojmë me dhanjën e langjeve, me dhanjën e materjeve shkarkuse, diuretikve që thash, që të arrim një nivel të knaqëm të urinimit pacientit, pacientit në bojnë oliganurik, nuk urinojmë fare. Atëri marim edhe në dializ. Dializa, mishpo dializa është 1, 2, 3 dializa me trajtime konservative, pastaj pacientit i kthehet. I kthehet, kjo që nga shumë... Ose për shumë pri barnave ndryshëm, ku i të prejmë me këto aspirina, me ketonala, me diklofenaka, në sasit madhe, kur i marim edhe ajo është një faktor që bojnë nekroz të kanaleve, të kanaleve urinare, të papillave, edhe aty ka stop, ndalje të ekspektimit për një herë. Për një herë, po, po. Ose të më ndryshe, e kemi dëgjuar shpesh, kam blokuar për shemull, po. Ose për shemull kontrastet, gjatë të koronografive, kemi shpesh raste kur pacienti bën koronografi të arterive koronare të zemrës, i blokojnë veshkët. Për asyje se edhe ata i blokojnë, ja pikrish për aty, kësha këtojnë nekroz të tubuleve, të tyle kanaleve urinare, edhe pacientin nuk mund të urinon. Mirë po keneve trajtojnë më njërë shumë e sukses, nuk kemi mjaft sukses, ajo është fatë që rekuperohet, ajo regulohet, nuk zgjatë shumë, se po zgjatë se ma shumë se 3 muaj, ta është bëhet kronike dhe kam barua vetima. Jemi krejt në fund, doktor, vetëm edhe një pyet që besoj se përgjigjesh kur do me jipni, sa gurët në veshke ose rëra në veshke mund të dëmton dhe të sjedh në një rëra në veshke nuk dëmton as pak. Rëra në veshke është sikur ai lumi, nëse kalon shumë ujë dhe ka rënë e pastron. Mirë po, nëse ka gurë të mdhej, ujti i sunimer, që ti pastron. A do të që edhe kjo mund të dëmton në veshket? Edhe gurët në veshk ka një faktor për të shkaktu pamjaftueshmëri kronike të veshkve. Sidomos gurët kër janë formë koraleve, koraliforme, gurët që janë blokus të mdhej të eliminimit të urinës, kryoj hidronefroza e shkallës parë, 2, 3, 4, dhe më thonë. 3 dhe 4 është faza kur dëmtu parekima komplet dhe e veshk duhet të nëzirët, nëse është tjetra mirë. Nësë është tjetra mirë. Ishte knaci që kemi sonte në Provita, doktor, shpresoj se shumë më tepër kolegët juaj do vinë në emisionin ton, nga se, ja dhe publikisht do them jo që nuk kanë pasur ftesë, por disi ndoshta edhe largësia pak e bën vetën, apo jo se është në orët e vona të ditës dhe me dhënë këj emision, por shpresoj se do kemi më shpesh mjek nga Struga në Provita. Faleminderit për ftesën, ishte knaci që isha me ju. Gjithë mirë, faleminderit.
Ja, shikues të nderuar, ndoqët edhe këtë emision, në emisionin e ardhshëm, do ja kushtojmë, do më thënë, fushatës për të shënuar edhe ne si program, si ekip i emisionit Provita, luftën kundër kancerit në gjip, por emrat e kirurgëve torakal të cilët do i kemi në emision të hënën e ardhshme, nuk do i përmendni, duke marrë parasysh faktin se është emisioni drejt për drejt dhe e dini si është kirurg, është kirurg, mund t'jetë a ditë i lirë, por mund ndryshon, do t'vije në një kirurg tjetër, prandaj ngelet që t'juftoj, që t'qëndroni me ne dhe t'shihni se si mjekët tanë, do më thënë, e sharojnë dhe si na këshilojnë, e qëfar na këshilojnë që të sensibilizohemi edhe ne, edhe si program, edhe si qytetar për luftën kunder kancerit në gji. Mu mbetët ju falemdroj si për paracitjet, por gjithsesi edhe për ju që në ndishti, por ndoshta edhe nuk bënin do një telefonat, por me gjithatë jeni këtu gjithë herë për ne. Pra ju falemderit dhe shikemi të hënën e aqme. Diri atër mi vëqë.